Tre ditë më parë, një sipërfaqe që pishash në Kodërvilu doq, ndërkohë që sipas banorëve të zonës, efektivët mbritën në vonesë në vendngjarje. Shefi ndërhyres për mbrojtje nga zjarri shpjegon situatën e krijuar, e cila më së shumti ka lidhje me rrugët e ngushta që pamundsojnë mbritja në kohë të zjarrfiksve, duke vënë rrezik edhe jetë njerëzore. Pasi zjarri merr për masa të mëdha brenda një kohe të shkurtër. Vonesat ndodhen për arsye objektive, shpjegon përgjegjësi Zhupa. Për arsye sezonit kemi përcaktuar gjithë zonat me rrezik, qoftë në zonën rurale, qoftë në zonën domethënë urbane, për rrugët e ngushta, për shisit që paraqesin rrugët e ngushta, fluksi domethënë i shtimit të njerëzve, turistëve në të kohë, dhe parkimet e rënduara, dhe këto bëjnë shpesh që ne domethënë të rrim në rrugë të madhe për të edhe shtrim tubat të thuash 400 metra, 300 metra për të vënë, pse se nuk shërbisin dot për shkak të parkimeve të rënduara, rrugëve të ngushta dhe kjo. Zjarrfikset efektiv jo ditën del për 30 sekonda dhe natën jo më tepër se 1 minutë. Është domethënë kjo. Kurse ne lëvizim me rregull qarkullimi, sikur 7 semafor dje ne do ndalojmë në të 7, nuk mund të shkelim me rregullat e qarkullimit. Nuk do është në shumë raste na shoqërojnë forcat e policisë që duhet na udhëheqin rrugëkalimin, duhet të garantojnë perimetrin e sigurisë. Domethënë këto nuk ndodhin. Ne jemi të vetëm. Marrim sinjalin, nuk na udhëheqin. Nuk domethënë këtë bashkëpunim rendin e kemi domethënë, por edhe çalon në situata të caktuara. Kemi vajtu në kohën maksimale, dhe më thonë, ne zjedhme rrugën më të shkurtër për të ullë rësa në maksimum në kohën e reagimit, për të patur në dëryje sa më efikase dhe efektive. Se që se ne shkojmë me vënes, zjarim i matë, rëndon jetën edhe frimari, qofë në vanesa, qofë të vërshison, dhe më thonë fikjen e ti. Ne duham një zjarë të gjemë momentet e para, zdo zjarë 3-4 minuta të gjithë bitërës, edhe pastaj merë me brumasa. Kështu që nuk është interesi zjarëfikse që të vënohet këtë rrugës. Këto janë arsye, thjesht arsye objektive. Ne kemi në zonën e kallës që një pemë rën, domethënë që qëndron akoma, nuk na lejon të kalojmë tej. Dhe i kemi kërkuar shërbim komunal, ata presin ne çu, kemi vajtur edhe me forcat tona, por pa mundësi domethënë të shoh. Kemi shumë sektorë që i kemi të përcaktuar, qoftë në zonën urbane, qoftë në zonën rurale, i kalojmë dot. Për shembull, zonën ja, përgjatë rrugës Aleksandër Goga tek tuneli i Curit, rruga e Stanit, rruga e Kominit, tek shkolla e Gjadushi, pas gjykatës, pas prefekturës, zona e amfiteatrit, bloku tek shkolla Shaqja Mazreku, te ish dega ushtarake, zona përreth Hotel Volgës, objekte në aksin e rrugës Pavarësia tek në plazh, që nuk domethënë nuk ndryrim dot dhe nuk realizojmë ndryrje dot efikase dhe efektive për shkak të parkimit të rënduar, për shkak të rrugëve të ngushta, domethënë. Edhe ne detyrojmë të rrim në rrugë të madhe dhe shtrim ato, mirë po këta minuta që nëse ne nuk pozicionohemi me mjet dhe me forca afër objektit, kjo vëshison atë se do shtrish 3 tuba, 4 tuba. Domethënë veprime teknike taktike të efektivit zjarrfikse do të jenë aq efektive domethënë sa që janë atë, se përkushtimi është maksimal, është deri në vetohim i zjarrfikse. Ne nuk janë kthyer njerëz të dështuar nga 11 ndërhyrje dije. Dalje për 30 sekonda, mbritje në kohë, edhe vendosja ka dëshmëri për ndërhyrjen e radhës. Bashkëveprimi me të dy stacionet ndërmjet me plazhin, bashkëveprimi me domethënë me shërbimin e autoritetit portual, bashkëveprimi me stacionin e Shijakut, domethënë dua t'i falenderoj dhe të qoftë shërbimi Shijakut dhe të autoritetit portual, që shumë raste mbajnë gatishmëri kur ne dalim në zonë rurale, ata mbajnë gatishmëri për një banesë, për një subjekt mund të bjerë zjarr.